Ja kemi rikthyer në studio, do të themi mirëmëngjes doktor Tritan Kalo, mjeku infeksionist, miku emisionit tonë, mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Faleminderit në veftesën, po doktor, se ne dukemi si jemi në përgjithësi me Virozat, se ne na ka zënë. Jo, ju jeni pak me unë të zënë, dhe duket që ke një quhet rinit në termin mjekësor, pra një infekcione vjeve sypër me respiratore, por është një problem që fillimi i vjeshtës detyrimisht shoqërohet me ardhin e shumë infeksioneve ose me riakutizimet atyre që kanë qenë në qarkullim. Për arsye të ndryshimeve klimatike, po ashtu dhe të ndryshimeve të sjelljes. Është koha kur nxënësit afrohen drejt shkollës, është koha kur mbas pushimeve njeriu i rikthehet punës, pra i rikthehet mjediseve kolektive, çka shton kontaktet midis njerëzve dhe detyrimisht krijon mundësi më të shumta të përhapjes së këtyre infeksioneve. Por ajo që nuk duhet harruar është fakti se temperaturat e larta, biles fundjavë pritet një rritje deri ke 34-35 gradë, krijon mundësi që përveç këtyre virozave që lidhen me kontaktet më të shpeshta, pra përhapin me rrugëve të sipër në respiratorit, e shtimet, kollat ose afërsitë mbi 1.5 metra midis njerëzve, të vazhdojnë të jenë vijim çrregullimet gastrointestinale për dy arsye. E para, të mos mirëmbajtjes, mos përgatitjes si duhet dhe shpërndarjes së ushqimeve të cilat ne konsumojmë, dhe ajo që është e rëndësishme, konsumimet masive që bëhen në raste festimesh të ndryshme ose në raste bepesh për gjëra jo të dobishme. Shpame edhe këto verë që pati. Çka ju observuat edhe e keni pasqyruar dhe mediat tuaja dhe tjera, që për shkak në dasma, në grumbullime masive të njerëzve, të shfaqen edhe intoksikacione ose çrregullime gastrointestinale për të vetmen arsye, sepse nuk zbatohet ajo që quhet higjenë e përgatitjes, ruajtjes dhe shpërndarjes të ushqimit. Ka një rregull në thonjza të artë të asaj që quhet siguri ushqimore. Çdo produkt i cili mbas përgatitjes nuk do të konsumohet brenda harkut të kohor prej 3 orësh, ai duhet patjetër të mbahet në kushte frigoriferike. Dhe mundësisht në kushte frigoriferike të mos futet i ftohtë. Dhe ajo që është e rëndësishme në kushte frigoriferike, nëse një ushqim futet i kontaminuar, nuk është frigoriferi në thonjza që vret mikroorganizma të smundje shkaktues. Përkundrazi i konservon ato. Dhe me një ringrojje të ushqimit për të shërbyer, ushqimi i kontaminuar i ndotur është përsëri i ndotur. Dhe ajo që kanë vërejtur, sidomos si vjet në plazhe dhe në rrugët e Tiranës, e rrugët e qyteteve të tjera, është konsumimi i produkteve nga ambulantë, të cilat nuk kanë kushtet minimale të ruajtjes dhe të përgatitjes së këtyre ushqimeve. Ne po hymë në një trend e cila njihet sot në botë, që çrregullimet gastrointestinale, çrregullimet që lidhen me konsumimin e produkteve ushqimore, një pjesë të madhe, 25-30 deri në 40%, thotë Organizata Botërore e Shëndetësisë, vjen pikërisht nga konsumimi i këtyre produkteve nga ambulant, të palicencuar ose në thonjza që nuk i plotësojnë kushtet si përgatitjes dhe trujtjes. Pra ulja e shkallës vigjilencës në lidhje me higjienën tonë. Këto janë smundje që lidhen kryesisht me, ne i thonim dikur rruga fekalorale, pra rruga e duarve të papastra. Duart papastra nuk kanë të bëjnë vetëm me çrregullimet intestinale, po dhe gripi dhe viruset e tjerë. Nëse dora vihet para hundës që të shtin, vihet para gojës dhe hundës të individit që kollit, nëse nuk lahet, është bartë se në thonjza ose është një bombë epidemiologjike që shpërndan këto infeksione tek njerëz të tjerë me të cilin ti kontakton. Viroza që po qarkullon këtë kohë, cilat janë ato shenjat, ato simptomat të cilat shfaq? Janë pikërisht çrregullimet janë të dy kafshme ose të dy grupshme. E para çrregullimet gastrointestinale që vazhdojnë të stinës verës dhe shfaqje e virozave të stinës së vjeshtës, që kanë bëjnë kryesisht më shumë me çrregullimet të vijave të sipër respiratore, rinitet, faringitet, tonsilitet, sepse është koha kur tonsilitet, sidomos nga streptokoku, reaktivizohen shumë, ka bartshmëri jo të pakët streptokokëve në popullatën tonë dhe fëmijët ose të rinjt në kontaktet e para që kanë në kopshtin qerë dhe në shkolla ose studentët nesër në universitet, përhapin këto infeksionet këtë tjerë dhe njerëzit vinë në spitale me tonsilite, angina, streptokoksike shumë të shpeshta. Por, dhe grupi i infeksioneve gastrointestinale nuk janë për të neglizhuar sepse janë vimësi. Dhe ai që ka bërë pak i honë ose ka pasur një impakt jo të pakët në punën e një stafit mrekullueshëm siç është shërbimi i smundjeve infektive, ka qenë 10 ditë i dytë i gushtit, ku në një periudhë 3-4 ditësh në shërbimin tonë ka pasi 2 fishim të numrit rasteve të ardhjes në njësinë e urgjencës,
pikërisht të qarkullimeve gastrointestinale. Në pulle, në zonat të caktuara të kryeqytetit, përfshirë dhe periferinë i cili tashmë është Tirana jonë e madhe, dhe çka tërhoqë vëmendjen që duhet ketë patjetër diku një kryqëzim midis ujrave ose një konsumim i diçkaje të kontaminuar, sepse kryesisht epidemitë të cilat ne i themi epidemi ujore në termin epidemiologjisë infektive, janë të tilla si karakteristikë shpërthimet menjëhershme, 2-3 ditë një grup i madh të smurësh dhe pastaj vijojnë e zbuten. Dhe po të bëjmë një grafik të këtyre gjërave që janë shumë bukur në 3 ditë, 220, 230, 250 të smur, përfshirë format cilat kërkojnë pranin e mjeku dhe ndihmesën mjekësore, pa folur për format leta që vetë mjekohen në shtëpi, dhe tash ka një zbutje, asaj që quhet bishti epidemisë, gjatë 2 deri në 3 javë. Po pritet që kurba mund të ringrihet sërish? Jo, besoj sepse janë marrë masa në ato pika ku ka pasur dëmtime të rrjetit ujor ose të tilla. Po ka një problem tjetër, në 11 fillon shkolla të hënën, kështu që mund. Problemet që mund të shfaqen me shkollën janë dy kashme, si diskutuam. Konsumimi i produkteve që shiten te gardi i shkollës, te gardi i shkollës nga individë të cilët nuk dihet kur i kanë përgatitur, si kanë përgatitur, si ruajnë dhe çfarë tregtojnë, pra nuk kanë as më të voglën formim të asaj që quhet higjenë të përgatitjes së ushqimeve, dhe janë këto infeksione, sidomos të kataret stinore, të rrugëve të sipër respiratore, të cilat do të shtohen në numër falë këtyre kontakteve të shumta. Pra duhet të përgatitemi sepse janë të zakonshme, fillimi i vjeshtës bashkë shoqërohet me infeksione kësaj natyre. Prindrit duhet të jenë vigjilent. Po, sepse këto do të pyesja, çfarë duhet bëjnë prindrit, të cilët në datë 11 duhet shohin fëmijët në kopshte dhe shkolla? Prindrit duhet të kenë këtë kujdes, që nëse fëmia thot shoku i klasës ka pasur të tështira, ka qenë infektuar, ka pas temperaturë, këto janë infeksione të cilat kanë një periudhë inkubaciones, periudhë heshur në shfaqjen, që variojnë nga 24 deri në 3-4 ditë. Pra nga 24 orë deri në 3-4 ditë. Të ketë kujdes që fëmia nëse fillon ankohet, më dhëm koka, më dhëm fyti, me zigëlltite, më djegin syt, më lotojnë, të kuptoj që fëmia ka rënë pre e një kontakti me një infeksion të tillë, të cilin edhe ai e ka marrë. Por e rëndësishme është duhet ta mbajnë në shtëpi apo ta çojnë në shkollë? Nëse fëmijët janë me shenja, simptoma, si që janë tështirat, lotimet, temperatura, e mira është për 2-3 ditë ta kufizojnë në mjedisin familjar, në mënyrë që fëmija ditë mos bëhet më burim infeksioni për të tjerët. Por ajo që dohet theksoj është fakti i vetë mjekimit. Ne kemi tendencë shqiptarë. Një temperaturë të vogël vrap tek farmacisti. Një temperaturë të vogël rendim drejt antibiotikut. Biles mjekët cilët nuk përshkruajnë shumë antibiotik, ku unë hynë në një kategori tillë, nuk i para pëlqejemi nga njerëzit thotë mirë që vajtë thotë po s'mlas një antibiotik. Ideja është që antibiotiku është medikamenti mrekulli i cili shëron njerëzit pavarësisht se ç'kan. Kur dihet që infeksionet e kësaj periudhe kohore janë kryesisht virale dhe antibakterialet ose antibiotikët nuk veprojnë fare në to. Pra i krijon dy të këqija fëmis. E para se i heq mundësi në të ardhmen, nëse bie në kontakt me infeksionet mirëfillta bakteriale, të përftojnë nga antibakterialet siç është antibiotiku, dhe e dyta, atyre mikroorganizmëve të cilat qarkullojnë në mjedisin tonë, në presioni i përdorimit të madh të antibiotikëve, të fitojnë rezistencë. Dhe e keqja është se ne sot izolojmë në mjediset spitalore mikroorganizme që deri dje kanë qenë karakteristike pranisë tyre në mjediset spitalore për shkak të pranisë dhe të përdorimit masiv të antibiotikëve, sot izolohen në qytet. Pra stafilokok me ticilin rezistent, që ka qenë i pari në këto epidemit ndër infeksione spitalore, sot izolohet mjediset e Tiranës. Pse? Fal pikrish kësaj pakujdesie, kësaj të rendje ndaj antibiotikëve. Po si shpjegohet kjo? Kemi ignorancë, kemi mungesë njohurije, tendencë ballkanike. Se kemi vetëm ne, domethënë. Po të shohësh hartat e konsumimit të antibiotikëve në Evropë, zona Greqi, zona Maqedoni, zona Kosovë, zona Malizi, jugu Serbisë, Shqipëri, janë me njollë të kuqe. Se Kosova ka probleme me tuberkulozën e konsumimit masiv. Jo, është tendenca. Populli ka një prirje që e kujton veten, ose ndjen të sigurt veten, nëse mjeku, kur ai ka temperaturë, ka shenja më të vogla të një infeksioni, i përshkruan një antibiotik. Dhe e keqja e mjekëve nuk është vetëm e brezit ri dhe brezave tonë, është të rendin drejt antibiotikut në thonjza më potencialisht efektiv. Çka bën që se vetëm faj mjekëve, ai shkon fare te mjeku dhe shkon e merr te farmacisti.
e antibiotikëve gjenerate 4, po fillojnë që ta shtitë të shfaqen rezistencë. Falë dhe ajo që ju sapo përmendët, që njerëzit drejtohen në farmaci dhe farmacisti si rregull nuk duhet të jap medikamente, të cilat në rregull duhet ipen nga masi përshkrimi mjekësor ose recete, të japin në mënyrë të lirë, thjesht për përftime financiare. S'ka lidhje, duar njeriu vetë, nuk mësojnë do të ta njerëz që shikore, duhet ta japi recetën mjeku. Kultura mjekësore është e fituar, pra e imponuar nga jashtë dhe imponuar nga brenda. Jo, po dikur për vërtetës për para 90-s nuk ka qenë kështu, nuk shkojnë dot para 90-s në farmaci të merre çfarë doja. Po liberalizimi edhe i tregut të shitjes medikamenteve ka bërë që farmacistët të ndihen më të sigurt në atë që japin, pa qenë të mirë kontrolluar, të mirë kuadratuar. Ne kemi më të thjeshtën, në ligjin për hapjen e një farmacie, shërbimi farmaceutik, thuhet një farmaci nga një tjetër duhet ndahet prej 300 metrash. Ti në 300 metra ke 30 farmaci, jo një. Dhe detyrimisht që të mbijetoj, do të dalë nga rregulli, do të dalë nga zbatimi i ligjit për të mbijetuar. Do bëj mjekun pastaj. Do bëj disa funksione. Profesor, kemi dy lloj tendencash, kemi prindër ose qytetarë të cilët drejtohen te farmacit, por kemi edhe nga ata të cilët me shfaqjen e disa shenjave të vogla drejtohen direkt në QSU-të? Janë të dyja. Pra, të dyja janë ineficiente, të dyja janë mbingarkuese. E para më shumë për familjarin, e dyta për personelin mjekësor. Në QSU-të ka dy mbingarkesa ose dy dukuri të cilat vërehen. Njerëzit cilat kanë ardhur në Tiranë, një pjesë e madhe e tyre nuk janë në thonjza sedentuar, pra nuk kanë një adresë fikse në Tiranë, ato ende figurojnë qytetar të Skraparit, të Lushnjës, të Librazhdit, të Kukësit, të Dibrës, të Tropojës, dhe kartat, dokumentat e tyre shëndetësore i kanë tek mjeku familjes jashtë Tiranës. Dhe nëse ti do të paraqitesh në shërbimin mjekësor parsor në qytet, detyrimisht nuk i rezulton mjekut familjes. Nuk ke një kartel, duhet regjistrohesh ose duhet bësh një pagesë minimale, 500 lekë të reja, nuk është në diçka, por për të evituar pikërisht këtë. Pra bërjen e dokumentave, sedentimin, për pagesën minimale për t'i kujtuar këtij individi që tashmë ka rregulla dhe duhen zbatuar, adresohet në shërbimin e urgjencës. Pse? Sepse nëse do të adresohesh tek shërbimi specialistik, duhet ndjekësh atë që quhet sistemi referimit. Të paraqitesh tek mjeku familjes, të marrësh rekomandimin, specialisti i poliklinikave dhe specialiteteve, nëse gjykon të arsyeshme që nuk mund ta zgjidh, si rast të adresojnë në qendrën spitalore universitare. Kjo bën që të ketë një mbingarkesë dhe si thon një jo mirë kuptim në shumë raste nga kjo mbingarkesë individëve që paraqiten në spital. Edhe në psikologjinë e tyre, duket si gjithë këto lëvizje do t'i zvarrisin. Për në thonjza i shërbim jo të menjëhershëm. Ne duhet të disiplinohemi dhe duhet kuptojmë pjesa e shqiptarëve të cilët kanë emigruar ose kanë pasur mundësi të kontaktojnë me mjekësinë botërore, din në shërbimin e urgjencës, jo sa i bie derës të del mjeku dhe të pret me dorën qafë. Por ka një kanal i cili të kanalizon nëse përbën emergjencë, pra është një vije kuqe që të fusin direkt në shërbim, nëse është diçka që pret është një vije verdhë, dhe nëse diçka që është e zakonshme ti ka ardhur për një ndihmës, një këshillës, të fusin një linjë jeshile, në cilën në shërbim ti mund të presësh duke filluar nga 30 minuta, ndonjëherë me orë të tëra. Dhe askush nuk mërzitet, sepse është një rregull me cilin ato janë mësuar, se përparësi gjithmonë ka emergjenca. Nuk është një lloj një infarkti miokardit, me një smurë që thotë më dhem koka. Pra ai ka përparësi, ndërsa puna tënde se dhimbja e kokës ka muaj ose javë që ka filluar, mund të pres disa orë derisa të përcaktohet arsye pse ju dhem koka. Tani, ditë e fundit mua më ke bërë përshtypje se ke postuar diçka në Facebookun tënd personal ku paralajmëron njerëzit. Ç'është kjo sëmundje që se kishim dëgjuar të paktën? Sëmundja duar kam gojë, është një sëmundje virale, e cila është përshkruar në fillim të viteve 80, po është një sëmundje e cila është përshkruar kryesisht tek fëmijët. Dhe është një sëmundje që përgjithsisht kalon para moshës 5 vjeç, maksimumin në moshën 10 vjeç. Janë viruset të cilat hyjnë në familjen e famshme të enteroviruseve dhe dy prej tyre, viruset Coxsackie A16 dhe A71, duket pak edhe si vija si janë shkaktarët e kësaj sëmundje. Janë sëmundje të cilat përhapen, viruset përhapen përgjithsisht me rrugët e sipërme respiratore, pra këto që përmendën virozat e stinës,
por duke qenë enteroviruse, pra viruse që janë në tubin tretës, përhapen pikrisht edhe me të dalurat jashtë, përhapen dhe tek prindrit të cilët kujdesin ndaj fëmijëve që kanë këto infeksione, nëpërmjet mos kujdesis që bëhet për të larë sa duhet duart, ose për të ruajtur distancën me fëmin e infektuar në momentet kur ai shfaq shenjat. Shenjat infeksionet kanë një periudhë inkubacione ose heshtje maksimumi 3 ditë ose 4 ditë, dhe në këtë periudhë njeriu ka shenjat e përgjithshme të infeksionit viral, një dhimbje koke, një këpucëshmëri, një temperaturë, një lotim të lehtë, pa pasur elementet e mirëfillt të cilët bëjnë të suspektueshëm ose bëjnë të dyshueshëm këtë sëmundje, siç janë shfaqje e këtyre njollave të kuqe në duar, në këmbë, në brendësi të gojës, të cilat dhe vezikulohen, pra bëhen si fshikza, që mund të qahen, janë të dhimbshme, të djegshme, dhe çka e pengojnë sidomos fëmijën të ushqehet si duhet dhe fëmia të dehidratohet shpejt, sepse janë të dhimbshme dhe fëmia nuk mund të marrë çdo lloj ushqimi. Pra merr një ushqim të lëngët, mundësisht jo të ngrohtë sepse ja caron, mundësisht sa më të butë që të mos ketë pra përpunim mekanik në gojë për t'i ngacmuar to, dhe detyrimisht fëmia fillon të kputet më shpejt dhe dehidrohet. Nga se shkaktohet? Janë viruse, enteroviruse. Enteroviruset janë shumëta që shkaktojnë çrregullime gastrointestinale, që japin çrregullime të vijave të sipërme respiratore, po që shfaqen dhe me këto njolla. Si i trajtojmë? Arsyeja sepse ju e pyetët dhe unë e kam bërë një postim të tillë para disa ditësh në murin tim në Facebook është sepse nuk kursen as i mosh. Pra në këto 10 vjet e fundit kam observuar dhe disa të rritur që i kanë këto shenja, po të pyesësh me kujdes, të tregojnë që kanë pasur kontakt me fëmijë ose me individ që i kanë këto shenja. Fëmija përgjithsisht nuk kalon forma të rënda, pra nuk njihen ndërlikime të rënda kësaj sëmundjes, vetëm me virusin Coxsackie A71 mund të ketë preke të cipave trurit ose materiale trunore, ato që quhen meningoencefalite, fatmirësisht janë benigje, nuk përshkruhet mortalitet në këto lloj sëmundjesh, por që janë në thonjza sëmundje që spikasin, që trembin, duke pasur pikrisht element në lëkurë. Dhe ajo që është e rëndësishme është fakti se në distancë nga kalimi i sëmundjes mund të japin një dëmtim të thonjve, pra një shkëputje të thonjve nga rrënja e tyre, që quhet onikomadesis, një sëmundje, të cilët dermatologët ose mjekët, kirurgët e vrejnë, tentojnë të tërheqin thonjt në mënyrë që mendojnë sepse mos janë infeksione, që nuk duhen trajtuar në mënyrë brutale, sepse vetë thoni i dëmtuar që është shkëputur nga rrënja e tij do të bjerë dhe thoni që del është plotësisht i shëndetshëm. Por, duke qenë se shfaqet si ndërlikim 8 deri në 12 javë mbas kalimit të shenjave të infeksionit primar dhe duhen po aq kohë që të rigjenerohen pratik i thoni i dëmtuar dhe dalë thonjëri. Ja 6 deri 8 muaj krijon një në thonjza handicap tek fëmia, më shumë vërtet tek fëmijët të rriturit jo, që i tremb prindrit. Dhe prindri vetë harron të informojë mjekun që po fëmia para disa muajsh ka pas të shenja. Kaluar këtë. Dhe rendin mjekësia pastaj jo është infeksion mikotik, jo është gjëra të tjera, drejt mjekimit pa nevojë. Sa mund të zgjas? Periudha e zgjatjes sëmundjes brenda 10 ditëve zgjidhet gjithçka. Edhe te fëmijët edhe te të rriturit? Pra është një infeksion që kalon brenda një jave, maksimumi 10 ditë. Si duhet trajtuar? Problemi është ne duhet trajtohet si çdo infeksion viral. Pra nëse ka temperaturë, dhimbje koke, rendje ndaj antiinflamatorëve steroidien, paracetamol, ibuprofen, në forma të lëngshme më shumë tek fëmijët e vegjël, tabletore në fëmijët më të rritur. Po futja këmbën në uthull se shpashur. Nuk ka, vetëm acarojnë fëmijët. Dhe me kujdes ato zonat ku janë të djegse ose të dhimbshme, siç janë vezikulat, të lyen me pomada të cilat heqin ndjesinë e të krojtur ose të dhimbjes. Tip prometazin ka djegje të vogla aty ku shpërthen vezikula në njollën e kuqe, si shpërthen dhe varicela që fëmia do të kruhet, fëmia ka shqetësim dhe djegjes atyre element. Në ngjashme duhet, prandaj mjeku duhet të ketë kujdes, nëse këto element nuk janë në pjesë të tjera të trupit, por kryesisht në duar, në këmbë dhe rrallë edhe në të ndenjura, të orientohet shpejt drejt kësaj sëmundje që ekziston. Nuk është varicela, nuk është lia... Janë shumë sëmundje të cilat shfaqen me egzanteme, pullat kuqe dhe me vezikula. Kini mendjen si prindrit, si fëmijët jo, po prindrit duhet të laheni në çdo rast. Higjiena duhet të jetë maksimale. Doktor, ne të falenderojmë. Je gjithmonë i mirëpritur? Është gjithmonë shumë kënaqësi. Është kënaqësi të komunikosh me ju dhe me publikun. Dhe këshillat e tua janë mjaft të vlefshme.